Kryeministri Edi Rama zhvilloi mbrëmjen e së martës një takim me kryetarët e partive shqiptare të Maqedonisë së Veriut. Pas darkës në ambientet e vilës qeveritare 30, që zgjati rreth 3 orë, liderët politik u shprehën se fokusi i diskutimeve ishte bashkëpunimi mes dy vendeve, si dhe rruga e përbashkët drejt BE-s. Zhvillimet e përbashkët që kanë bërë rrugtimi i përbashkët që ka bërë Shqipëria dhe Republika e Maqedonisë Veriut, drejt hapjes negociatave për antarësim në bashkimin Europian. Të dyja vëndet duhet bashkë koordinohen në këmbim të përvojave, të eksperiencave, që ta shkurtojmë rrugën drejt antarësimit të plotë në bashkimin Europian. Kalëm shumë mirë, ishte një takim vlazëror, i rrum vitin e ri një në tjetët, një shqiptarve, u bisedum për të ardhmen tonë për bashkët bashkimin Evropian. Një analise përgjithshme situatës në Shqipëri, në Maqedoni, në rajon, analiza e invazionit rus në Ukrajin, gjendja ekonomike në Maqedoni dhe në Shqipëri, gjithashtu e biseduam ardhmërin e për bashkët Shqipëris dhe Maqedonis në drejtim të bashkimit Evropian. Kemi pas dhe kemi kaluar sfidat të përbashka, tash si dy shtetet të NATO-s, urojmë dhe shpresojmë bashkë, ishte konstatimi përbashkës së bashku edhe t'i fillojmë dhe t'i vazhdojmë negociatat për bashkimin evropian. Ndërsa Kryeministri Edi Rama postoi një foto nga takimi, duke uruar një vit të mbar për shqiptarët kudo ku janë. E vetmja parti që nuk mori pjesë në takim ishte Lëvizje Besa. Në një intervist për Vision Plus, u dhe hejsi saj, Bilal Kasami, sqaroi se refuzoi të bëhej pjesë e takimit, pasi ai nuk u shërben shqiptarve të Maqedonisë së Veriut për leadershipit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Kanë kaluar 6 vjet nga hera e fundit që Kryeministri Edi Rama mblodhi në Tiranë Partisë Shqiptare të Maqedonisë së Veriut. Në 29 dhjetorin e vitit 2016, Kryeministri Rama u takua me kryerët e partive shqiptare në vendim Shinj, takimi i cili i parapriu deklaratës së përbashkët të partive politike.